Përshëndetje fëmijë. Sot në lëndën e abetares do të flasim për një pjesë leximi. Ripunimin e faqes tuaj të abetares. Më ndiqni me kujdes. Shikojmë figurat. Personazhi që shikoni në figurë është Hirusha. Të gjithë e keni parë historinë e Hirushës dhe jam e sigurt që e dini atë. Ne këtu kemi një pjesë të historisë së Hirushës. Ndjeki me kujdes figurat për të formuar fjali. Fjali të cilat do të na formojnë një tekst në titullin Hirushja. Shikojmë pak me kujdes figurën e parë. Hirushja humbi këpucën. Personazhi jon Hirushja humbi këpucën. Çfarë ndodh më pas? Trimi e pa këpucën. E mori e po kërkon Hirushën. Ja dhe personazhi jon Trimi, i cili, pasi ka parë dhe ka marrë këpucën, po kërkon Hirushën. Më pas, ne shikojmë që Trimi e takoi Hirushën. Pra, e takoi. Hipi në kal dhe shkuan në kala. Dhe në fund, u martuan e jetuan të lumtur. Pra duke parë figurat, duke formuar fjali që lidhen me kuptim, ne do të formojmë një tekst. E lexojmë dhe njëherë së bashku tekstin me titullin Hirushja. Hirushja humbi këpucën. Trimi e pa këpucën, e mori e po kërkon Hirushën. E takoi, e hipi në kal, shkuan në kala. U martuan e jetuan të lumtur. Kjo është dhe historia jonë. Tani, do të shikojmë disa pyetje rreth tekstit të cilin sa po lexuam. Për të përgjigjur pyetjeve, ne përdorim fjalët pyetëse kujt, kë, ku. Këta janë për emra pyetës. Ju do të mësoni më mirë më vonë ata. Tani shikoj me kujdes fjalin e parë. Hirushja i kërkoi ndihmë kujt? I kërkoi ndihmë Hirushja. Sillni ndërmend historinë që sapo tham. Dhe do të kujtoni që Hirushja i kërkoi ndihmë Trimit. Ne kemi vendosur një tik tek fjala Trimit, sepse nëse do ta shkruajmë fjalin, ajo do të ishte Hirushja i kërkoi ndihmë Trimit. Trimi kërkon, kë kërkon Trimi? Pasi ai gjeti këpucën. Trimi kërkon Hirushën. Pra fjala e saktë e cila do të plotësoj kuptimin e kësaj fjalie, do të ishte Hirushën. Dhe fjalia e plot është Trimi kërkon Hirushën. Vazhdoj me fjalin e tretë. Hirushja e Trimi shkuan, ku shkuan Hirushja e Trimi? Hirushja e Trimi shkuan në kala. Në kala do të ishte grupi fjalve të sakta që do të plotësonin kuptimin e kësaj fjalie, duke patur parasysh tekstin për të cilin sa po folëm. Tani kalojmë në një ushtrim. Do të formojmë fjalë me rrokje të dhëna në figurë. Po të shikojmë me kujdes. Rrokjet i kemi lidhur me të njëjtën ngjyrë, me qëllim që dhe ju të kuptoni sakt fjalën që kemi formuar. Pra ne kemi marrë një ngjyrë, jeshile në rastin konkret, kemi bashkuar rrokjen ha dhe pi dhe kemi formuar fjalën hapi. Fjalë të cilën e kemi shkruar dhe këtu poshtë. Gjithashtu, ne kemi marrë fjalën hëna. Fjalën hëna që është formuar nga bashkimi rrokjes
h dhe na. Kemi fjalën tjetër? Kemi fjalën tjetër? Krahu. Po ta shikojmë me kujdes, fjalë e cila është formuar nga bashkimi i rrokjes kra dhe hu. Gjithashtu, kemi fjalën hapa. Fjalë të cilën e kemi formuar nga bashkimi i rrokjes ha dhe pa. Në këtë mënyrë, ju mund të gjeni dhe rrokje të tjera, t'i bashkoni dhe të formoni fjalë. Fjalët që ne gjejmë, mund t'i shkruajmë edhe vetë. Në trup të këtyre fjalëve, kanë tingullin dhe shkronjën për të cilën e po flasim. Prandaj kemi zgjedhur fjalë që kanë në trup shkronjën dhe tingullin h. Kemi marrë një fjali, fjalët e të cilës nuk janë shkruar si duhet, pasi ndërmjet tyre nuk është lënë hapësirë. Për të kuptuar dhe për të dalluar fjalët nga njëra tjetra, ne kemi përdorur ngjyra të ndryshme. Po të shikojmë me kujdes, fjalia do të ishte hëna, hapi, hartën. Dhe kjo fjali e shkruar sakt është si më poshtë, hëna, hapi, hartën. Pra lëm një lloj hapësire nga fjala në fjalë, njësoj si që bëjmë në shqiptim, ku ne bëjmë pak pauzë nga fjala në fjalë, të njëjtën gjë ne lëm një hapësirë kur i shkruajmë fjalët nga njëra tjetra. Në këtë mënyrë, fjalia është shkruar drejt. Ajo është një fjali që ka filluar me shkronjë të madhe, ka mbaruar në fund me pikë pasi është një fjali që tregojmë dhe është e ndërtuar nga tre fjalë, të cilat janë të lidhura me kuptim me njëra tjetrën. Tani, jemi në fund të temës së sotme, te rubrika detyrë. Ju do të lexoni faqen në librin tuaj të abetares. Si dhe më pas, në fletoren tuaj ABC, do të shkruani tekstin. Punë të mbarë. Faleminderit.